dhe ente duket se i ka dhënë fund të ndetit afrikan që prej më shumë se një jave kishte mbërthyer vendin ton. Në shëtitoren Taulantia, numri i atyre që kanë zgjedhur të shëtisin përgjatë vijës bregdetare, para ditën e sotme ka qenë i vogël. Prania e dallgëve ka qenë e dukshme në të gjithë këtë hapësirë, pothuajse të boshatisur këtë të ente. Masat ajrore relativisht të paqëndrueshme të lagështa dhe më të freskëta, me origjinë veri perëndimore, duket se kanë shoqëruar ditën e sotme. Gjatë mëngjesit, moti ishte kryesisht i kthjellët, por gradualisht, duke nisur nga mesdita e duke vijuar më tej, kanë bizotruar alternimet e vranësirave deri të dendura. Megjithatë, temperaturat kanë vazhduar të jenë të larta. Hera ka fryrë nga kuadrati i jugut mesatare 3 deri në 8 metër për sekond dhe hera herës e fort nga orët e mesditës deri pas dite me shpejtësi 7 deri në 15 metër për sekond, kryesisht në zonat luginore e përgjatë vijës bregdetare.